Dhe duke nisur nga jo që Ornella përmendi pak më parë, 950 euro rroga për mësuesit para universitar, kënaqshëm apo jo, pyesim një prej mësuesve, atë të gjulet tërsi, zotin Evans Drishti, i cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje, kënaqësi e veçantë që ndodhem në këtë lidhje të drejtë për së drejtë me ju dhe falënderit për hapësinë që na mësuat. Zoti Drishti, 950 euro paga për mësuesit para universitar, kënaqshëm, mjaftueshëm, si e nisët ju këtë vit të ri shkollor? Atëherë, pikë së pari më lejoni që t'i uroj të gjithë arsimtarëve dhe të gjithë nxënësve, në prishëm edhe prindërve, një fillim të mbarë të vitit të ri shkollor. Nuk dëshiroj që të jemi sinqerë që të kemë, dhënë, të jemi në fokusin vetëm për një ditë të parë të vitit shkollor, por për kohë në razirë është e domosdoshme që këtë përqendrim dhe këtë fokus të jetë i vazhdueshëm. Flitet për një padiskutim që kemi një rritje të pagës për arsimtar, por që duhet të pranojmë që nuk është një luks kjo rritje e pagës, për vetën arsye, sepse është një domosdoshmëri, është një element i domosdoshëm për një mbarvajtje të sistemit arsimor, dhe në fakt kjo pak flitet, në fakt erdhi pikërisht në momentin e 2024-sh, pa nuk është se kemi vite të cilët arsimtarët marrin një pagë të tillë. Duhet të pranojmë që arsimtarët po jetojnë në disa momente të vështira, sikurse edhe ju i theksuat edhe përpara kësaj lidhje, duke patur parasysh kushtet në të cilat jetojnë, duke patur parasysh ambientet përkatëse dhe ndikuesisht edhe turjet përkatëse edhe të nxënësve, jemi përpara disa sfidave të cilat nuk janë që janë të sotme, domethënë nuk është se shpërthyen sot, por janë relativisht shumë përpara të shtrirë në kohë dhe Kjo shtrirje në kohë na ka bërë që në fakt ne duhet të kishim reflektuar kohë më përpara në lidhje me këtë procese dhe të kishim marrë masa të duhura pikërisht kohë më përpara. Konstatojmë që çdo nxënës është një vlerë në shoqërinë tonë, çdo nxënës i çfarë lloj klase që të jetë, domethënë meriton pa diskutim që të ketë arsimin e tij të rëndësishëm, që të ketë profesorët e tij shumë të mirë, që të ketë një proces, një mbarvajtje mjaft të rëndësishme në këtë drejtim. Dhe nxënësi e shikon gjithçka në konceptin e tij fëmijëror dhe në konceptin e tij rinor. Pra nuk është nxënësi i cili do të merret me proceset e arsimit apo me ngjyrat që ekzistojnë arsim. Prandaj është shumë e rëndësishme që nxënësi të ketë kushtet më të volishme, më bazike, të cilat e ofrojnë atë dhe e lehtësojnë atë dhe më tepër për të patur një proces sa më të mbarë dhe sa më të Profesor Drishti, ju jeni pjesë e sistemit arsimor prej vitesh. Ju vjen keq kur dëgjoni statistikat të tilla si ato që kolegja ime Ornella Joti përmendi pak më parë që në 10 vjet kemi 4.000 nxënës më pak, të paktën në klasat e para, dhe kemi po ashtu nga 38.000, 31.000 mësues sot. Pra, më pak nxënës, më shumë shkolla të mbyllura, më pak mësues. Ju vjen keq? Është një keqardhje shumë e madhe, të jemi sinqerë, pa diskutim. Jemi të detyruar që të reflektojmë në lidhje me këtë drejtim, sepse janë disa masa të cilat duhet të merren pa diskutim. Në çështjen e flasim për më pak nxënës, domethënë sa vjen e rritet kjo ky shqetësim le të themi për uljen apo zbritjen e numrit të nxënësve, por kjo zbritje e nxënësve nuk ka të bëjë thjesht vetëm me çështjen e migracionit. Duhet ta pranojmë sepse e kemi seksuar këtë idenë që emigracioni është plaga më kryesore, jo, është edhe ka të bëjë edhe me gjithçka që ju ofrohet nxënësve në përshkollat e tyre përkatëse për të patur një arsimim sa më të rregullt dhe sa më të mirë. Jemi në kushte që brezi i ri është një brez i teknologjisë, jemi në epokën e teknologjisë dhe sa është digitalizuar sistemi ynë arsimor për të qenë i pranishëm në le ta themi për të bërë një empati dhe për të kuptuar natyrën e vetëmijës. Sa kemi ne të domosdoshme dhe të nevojshme që të ulemi për kratë të mjës dhe në mënyrë të veçan të kuptojmë natyrën dhe integritetin e vetë fëmijës, pra qoftë të fëmijës, qoftë edhe të rritoj në anë tjetër. Dhe në qoftë ne flasim për digitalizim të sistemit arsimor, kemi parasysh që ky digitalizim do të vitë në tekste, do të vitë edhe në socializimin e vetë fëmijës, sepse ky socializim fatkeqësisht mungon shumë në për institucionet tonë arsimore. Pra ne nuk kemi në një institucion arsimore të cilat janë të përqendruara më shumë te pjesa socializimi
ndryshimit të rive, po përpunësi vetëm në procesin e një mësimdhënje. Dhe e kemi detyruar fëmijën që të futet në një robotizëm të tij, në përditshmërinë e tij, duke e bërë domethënë të bezdishëm dhe monoton. Domethënë një rutinë e cila është e palidhshme, ndërkohë që në kohën e sotme ne jemi të detyruar që të hapemi akoma më tepër, që arsimtarët të mos ngjelen thjesht vetëm në rutinën e një procesi zyrtar të mësimit të një regjistri apo të një plotësimi të një ditari, por përkundërzi të dalin afër të ambientit të klasës dhe në zonës vetë ju krijojmë hapësira sa më të vëlliçme në lidhje me socializimin dhe në lidhje me kulturimin e tyre. Domethënë, nxënësit duhet të jetë në një proces kulturor, artistik, letrar, sportiv të tjerë në rrallë, në mënyrë që të mos ta kufizojmë nxënësin vetëm në konceptin e procesit të mësimit të atyre lëndëve të cilët u ofrohen në zonë të përshkollave ndryshe, por të kemi mundësi që paralelisht me të zëndët ju ofrojmë një hapësirë shumë të vëlliçme, por si ofrohet kjo hapësirë shumë të vëlliçme? Duhet të kuptoj një fakt që është shumë e rëndësishëm. Mësuesi sot është i ngarkuar, domethënë janë 20 orë normë e cila i përket një mësuesi dhe në anën tjetër është një proces përgatitor për mësuesin. Prandaj sot është koha që të kuptojmë edhe ndryshimet e normave të mësuesve të sotëm në mënyrë që mësuesi jo vetëm thjesht të ketë mundësi të përgatitet, por të ketë mundësi edhe që të aktivizohet edhe me projekte të tjera, me procese të tjera kulturore, artistike, letrare, sportive të tjera në rrallë, që këta fëmijë i marrin dhe ti tërheqin sa më shumë pra vjetës tonë, pra institucioneve tonë arsimore. Pra, institucionet arsimore të duhet që të fëllë në komunitetet sociale. E kuptaj. Nuk është jetë të shkova si institucion dhe më tam vetëm për mësimë. Profesor Drishti, më mirë kuptoj sepse koha na ngushton, megjithatë dua t'ju bëj një pyetje. Ju vjen keq që sot mësuesia është një nga degët më pak të preferuara nga brezat e rinj? Çfarë ka ndikuar në mendimin tuaj? Pra, edhe ata që sot ju i keni student nxënës tuajt, nesër kur dalin në jetë, nuk e mendojnë fare mësuesin si një profesion të së ardhmes. Tani, çaloni ju në dëshirën që mund të përcjellni, çalojnë mësuesit pra duke e përcjell atë se çfarë përjetojnë çdo ditë me nxënësit, apo thjesht paga nuk tërheq mjaftueshëm të rinë që synojnë shumë më shumë? Janë të gjitha në fakt elementet, por duhet të bëjmë një ndarje këtu që në radhë të parë duhet të kuptojmë. Në momentin kur unë personalisht kam marruar domethënë në fakultetin, kemi patur një dynje të madhe të studentëve të cilët e kanë patur për preferencë dhe kanë vazhduar studimet e tyre në drejtim të mësuesisë. Edhe nga viti në vit kjo ka qenë gjithmonë në rënje. Por mësuesia duhet që të mbështetet dhe të vlerësohet, jo vetëm thjesht në aspektin monetar të saj. Pra, jo nuk është thjesht vetëm paga një mësuese e cila duhet të arrijë në nivelet maksimale. Pra, të mendojmë anë tjetër që mësuesi është ai i cili ka në dorë produktet dhe që jep produktet të shumta të përhershme për këtë shoqëri dhe nga dora këtyre arsimtarëve dalin të gjithë profesionit e ndryshme, duke filluar që nga profesionit më të lehtë dhe duke dhe ato më të vështira, por mësuesi e meriton që të ketë një rolë më maksimale në shoqërinë tonë, domethënë. Se të mos mendoj dhe që në mësues të ketë një rolë shumë të madhe, edhe pse jo se të një deputeti, apo të një parlamentar, apo të një politikani, në mënyrë që ne të kemi mundësi që për te kësaj rolë, ne të kemi hapësira të ndryshme të zhvillimit intelektual, jo vetëm thjesht të një arsimtar, sepse arsimtari nuk është vetëm si është një intelektual i cili do të bëjë procesin e tij të mësimdhënies, por përkundërzi do të zhvillohet edhe ai vetë. Duke patur procesin e rrogave, pse jo? Ne të kemi mundësi që të ofrohet vetë shteti, vetë institucioni shtetërore, kanë për detyrë që të ofrojnë bashkëpunime ndër institucionale që ta bëjmë sa më të gjallërisht në institucionin arsimor, që të kemi bashkëpunime të ndryshme, domethënë si brenda dhe ashtu jashtë vendit. Më bëri përshtytje pak më parë ideja që thirrja ose le ta themi mendimi për të marrë mësuesit pensionistë, të cilët kanë dalë domethënë për të aktivizuar në institucione. Por për te i saj, unë do t'isha më shumë sepse ne kemi shumë intelektuale dhe jashtë vendit. Dhe më thënë ne kemi shumë njerës, shumë intelektuale të cilët kanë përfunduar
sistemin arsimor në përvëndet të ndryshme, dhe është rëndësishme që të kërëjmë uralise bashkëpunimi me mëndje të tila, me intelektual të tila të cilët janë të mësën në kushat të ndryshme, në profesionit të ndryshme, të cilët ka mundësi që të japin kontributit të tyre një të rëndësishme në Shqipërinë të dashur. Prandaj, është rëndësishme që fokusit të mos ngelit i kufizuar thjesht një ditë apo një kohë caktuar, mos ngelit i kufizuar thjesht vetëm e ta themi në një pak të mësuesve të cilët duhet të jepë diskutim maksimale, por kushtet e bodhishme dhe hapësirat të cilët duhet të krijohen vetë nxënësve sot është kryesorja në mënyrë që ti tërheqim. Për shembull, ne mund të themi shumë e përfundojmë profesor Drishti, nëse jemi drejt fundit, po. Diçka shumë të rëndësishme që pse janë sot për shembull të ritmë shumë të orientuar drejt teknologjisë, sepse është teknologjia e cila i ka përçafuar më së tepër në këtë turim. Prandaj, ashtu sikur i ka përfaqësuar, dhe i ka përçafuar teknologjia, ashtu jemi të detyruar që edhe në institucionet tona arsimore të hapim hapësira të ndryshme, argëtuese, zhvilluese intelektuale në mënyrë që të nxënës të jenë sa më të integruar. Për shembull, kemi portale të ndryshme sociale, portalin shkollor të Albasit, apo portale të tjera të cilët kanë hapësirë të rregullueshme për reflektimin dhe mbi të gjitha nxjerrin duke të elitave. Për sa po që ne si shoqëri intelektuale do të nxjerrim intelektualet apo do të nxjerrim nxënës elitar, të cilët do t'i mbështesim, pa diskutim që këta nxënës do të reflektojnë më shumë dhe do të kenë mundësi më tepër që të përzjedhin dhe që të marrin edhe degën e mësuesisë. Prandaj, jemi sot të detyruar që të mbështesim figurat elitare, jemi sot të detyruar që të mbështesim këta nxënës elitare. Dakor, ju falenderoj shumë profesor Drishti, ne do të kemi mundësi që edhe më tej gjatë vitit të diskutojmë, se nuk mund të diskutojmë të gjitha që në ditën e parë të shkollës. Ju përshëndes dhe ju uroj një vit të mbar. Pandej gjithashtu ju, pandej po mosin.